Lidhje telefonike, do të jemi me doktor Ilir Ali Mehmetin, është epidemiolog, jemi në lidhje Skype. Në fakt, doktor, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si paraqitet situata në vendin tonë lidhur me të prekurit nga COVID-19? Duke ju referuar burimeve zyrtare, pra raporteve të OBSH-s, saktësisht numri 58 i botuar dje, dhe burimeve të Ministrisë Shëndetësisë, e janë evidentuar 59 raste me virusin që shkakton COVID-19. Janë 59 raste. Kemi parë dje dhe par dje që numri nuk ka qenë shumë i madh, ka qenë nga 4 raste në këto ditë i ulët pra personave që kanë rezultuar pozitiv ndaj COVID-19 në vendin ton. Pse sipas jush ky numër kaq i vogël, çfarë tregon? Numri është i vogël dhe kjo vjen rrjedhoi e disa situatave. Pra problemi është multidimensional. Spari është distancimi social. Distancimi social është i rëndësishëm. E kemi të qartë gjithë që ky distancim social ka arritur nivele shumë të larta, 75% ose më lart. Dhe po t'ju referohemi numrave, një person me COVID-19 mund t'infektoj normalisht në një jetë normale 2.3 persona të tjerë. Vetëm marrja e masave të distancimit social mund t'a uli këtë numër në shifrën 1.0. Fillon pikrisht edhe zhdukja e problematikës. Një diskutim tjetër pastaj është rritja temperaturë. Me çdo 1 grad Celsius rritja temperature, ky koeficient 2.3 që thash më parë, bjen me 3.83%. Në shkallë eksponenciale, po e them më thjesht, pra nëse temperatura është rritur rreth 15 grad nga janari deri sot në mars që flasim, ky koeficient nga 2.3 shkon 1.3 vetëm si efekt i temperaturës. Pra një person infektuar mund të infektoj 1.3 persona tjerë dhe jo 2.3. Kujdes, me këtë nuk dua të them që rritja e temperaturave bllokon transmetimin. Pra nuk është duk. Distancimi social vazhdon është i rëndësishëm. Pra nuk është duk. Megjithatë, masat e ndërmarra ndikojnë në këto shifra. Patjetër, masat e ndërmarra janë të parat, sepse në qovë se të mos ishë ndërmarë, gjdo 2 dit, 2.4 fishohet numri i personave të cilët janë të infektuar. Pra, jo detyrimisht smur, por që e bartin këtë virus dhe që mund të infektojnë të tjerë. Do ishim në një shkallë eksponenciale, gjë e ngjashme me ato që ndodhi në Itali, në fazat e para, kur situata nuk kontrollua. Në momentin e kontrollit, po ta vini re, pritet që brënda fundjavës, zona e parë, zona më e goditur, Lombardia, të filloj platon dhe më pas rënja. Dhe kjo vjen rrjedhoi pikrisht e masave të marrë. Megjithatë, nuk i dihet akoma përse i përket Italisë, nëse do të jenë pikrisht sipas për llogaritjeve që kanë bërë nga projeksionet. Megjithatë, thuhet se vendi ynë është akoma shumë larg pikut. Kur mendoni ju që do të jetë piku në vendin tonë dhe sa do zgjas? A, kjo është një pyetje $1.000.000, shumë e vështirë për të përgjigjur. Kjo është kryesisht rrjedhoi e masave që ne do zbatojmë. Pra, në qoftë se distancimi social është ky që do ndodhi dhe këto masa vazhdojnë merren seriozisht në popullata, atëhere, ndoshta ne këtë pikë nuk do ta shohim dot. Gjë e mirë në moment të parë, por kjo nuk eliminon a priori shfaqjen e një vali të dytë. E vetmja gjë në luftë kundër viruseve dhe baktereve është ai që quhet në gjuhë teknike imuniteti i tupës. Pra, kur një numër mjaftueshëm i madh i popullatës merr imunitet në mënyrë natyrore, pra është bartës i virusit një herë dhe pastaj e kalon, ose mes vaksinës, pra në publikuar, ky është momenti kur ne themi pothuajse me siguri që kjo gjë nuk do rindodh. E qartë. Ndërkohë, sa i përket vaksinës, nëse do të kemi një vaksin në treg, kjo flitet pas disa muajsh, të gjithë prekurit duhet, të gjithë personat që kanë frikë se mund të preken, duhet të vaksinohen për para... Jemi shumë gardë në diskutimit ku kjo vaksin nuk është parë sa efikase dhe sa e sigur do tjetë, pra duhet shojnë për para produktin kush do jetë,
Gjashmërisht do jetë i njëti rekomandim si që vaksina e gripit, pra duhet të bëjmë personat risk, personat e moshuar, personat me shumë sëmundje. Pikrisht, këta personat të cilat janë të targetuar nga kjo patologi dhe mund vuajnë pasojat më të rënda. Mirë, flasim pak edhe një herë për shenjat që sjell virusi për të kuptuar se kur një person mund të jetë infektuar nga COVID-19, cilat janë? Atëherë, në këtë moment që ne flasim, e dhëna më e rëndësishme është e dhëna epidemiologjike, që do të thotë ka qenë vetë si person në një pozitë kontakti apo ekspozimi për ta marrë këtë virus. Kjo është pikë kyçe, sepse numri i personave është shumë i vogël në Shqipëri me këtë sëmundje krahasim me shtetet fqinje. Pra, kjo është pikë shumë e rëndësishme, sa i ekspozuar ka qenë personalisht. Dhe këtë e din vetëm personi. Kjo është shumë e rëndësishme, nuk mund ta heq teksin e mjaftueshëm mbi këtë pikë. Ju lutem, duhet informoni personelin mjekësor saktësisht i ekspozimet tuaja në të kaluarën. Pra, ju lutem mos gënjeni, këtë e kemi parë që ka ndodhur ditët e kaluara. Në shumica dërmuese e rasteve, ky përgjigje ky testue, janë shenja shumë të lehta apo pothuajse inekzistente. Por në qoftë se këto shenja do ishin pak më të rënda, gati të gjitha rastet kanë një temperaturë e cila varion ka e lehtë deri në e moderuar. 98% e rasteve e kanë këtë temperaturë dhe ju mund të shihni edhe që skrinimi bëhet pikrisht përmes termometrit me rrezë. Pra, temperatura është e pranishme. 3 raste ndër 4 kanë edhe kohë. Kolla nuk është gjithmonë e pranishme, pra 3 raste ndër 4. Një rast ndër 2 mund shfaqet vështirësi frymarrje. Ky moment është një moment i cili kërkon një vëzhgim më të rëndësishëm nga ana mjekësore. Pra, deri ke ky moment i thjesht kollë dhe temperaturë, trajtimi është i thjeshtë që nga shtëpia me paracetamol për sa i përket temperaturës. Nuk ka nevojë për hospitalizim, domethënë. Po kur thoni që shenjat janë gati të padukshme, pra nuk shfaqen. Çfarë doni të thoni? Që shenjat janë shumë të lehta, dhe personi dhe mund mos t'i ketë. Dhe në fakt ky është aleati kryesor i këtij virusi për shpërndarjen e tij në nivel global. Fakti që shenjat janë shumë të lehta apo vetë personi nuk e di që e ka, bën të mundur që të infektojë dhe të tjerë. Pra, në këtë moment këtu që ne flasim, unë personalisht nuk kam gata kem sigurinë e kam apo se kam për fakti që s'kam asnjë shenjë. E qartë. Ndërkohë, si mund të dallojnë qytetarët e tjerë një grip të zakonshëm nga COVID-19? Atëherë, edhe një herë, rikthehemi ke diskutimi. E para, kush ka qenë ekspozimi, është pikë shumë e rëndësishme. Pra, ndaj kujt mund të jetë ekspozuar i kyçe në historinë personale. Më pas, ky lloj virusi shkakton më shumë në qoftë shkakton probleme respiratore, pra të rrupe më të poshtme, dhe jo të rrupe të sipërme, si rinjiti, peshtima, në këtë rast. Nuk ka rinjit, pra nuk rrjedhin hundët në gjumë popullore. Po. Diferencë shumë e madhe ndërmjet të dy javëve. Nuk rrjedhin hundët, ndërkohë sa i përket laringitit, apo faringitit? Është e mundur, kjo është pak më e vështirë që të kuptohet nga popullata, le të themi që është si tharje goje, tharje gryke, e lehtë, shumë e lehtë, kjo gjë mund të persistojë edhe një javë. Dhe më pas, potencialisht shumicën ndërmuese të rasteve gjendja zhduket. Në shumë pak raste kjo gjendje agravohet. Kështu që nuk duhet bëhemi merak thjesht për një tharsi gryke apo një gërvishtje gryke. Kur pacienti duhet të kërkoj ndihmën mjekësore? Në cilin moment? Pacienti mund të kërkoj ndihmën mjekësore në çfarëdo lloj momenti që ai e mendon përshtatshëm për ta kërkuar, patjetër, por hospitalizimi, pra shtrimi në spital, është i nevojshëm vetëm në rastet më të rënda. Kush është një rast i rëndë, vështirësia e rëndë frymarrje. Ndërkohë, po personat e tjerë që kanë sëmundje të tjera shoqëruese, çfarë duhet bëjnë në këto raste? Personat me sëmundje të tjera shoqëruese, është e qartë që këto sëmundje zakonisht janë edhe hecin në përpjestin drejt, hecin në korrelacion drejt me moshën. Prandaj kjo dhe sëmundje kap moshat pak më të vjetra. Së pari është zbatimi rigoroz i rregullave dhe i urdhrave dhëna aktualisht nga qeveria shqiptare. Pra,
Qose vin një re, në urdhra, personat e vjetër është kërkuar mos dalja absolute në kontakt me personat tjerë, dhe personat më të rinj janë të lutur që t'i ekspozojnë sa më pak ta personat më shuar. Ky është rregulli kyç dhe ja. A janë të riskuar më shumë edhe duan pirësit? A kjo është shumë pyetje e mirë, pa tjetër po. Na kanë treguar dhënat nga Kina, pasi atje janë numrat më të mëdhej, që duampirësit janë jo vetëm më të rrezikuar për të marrë infeksionin, por edhe për të pasur komplikacione më të rënda. Ky është një moment shumë i durë për të lënë duhan. Ndërkohë, për sa i përket testeve të bëra, flasim pak për testet e bëra. Në vendin tonë, në harkun kohor të 8 ditëve janë kryer rreth 660 teste, në mos gaboj, nuk e di shifrën të saktë në këto momente. Po, a është e mjaftueshme? Sërish, edhe kjo është një pyetje e bukur. Ideale, një botë ideale ku këto teste do ishin teste pa lek, teste të disponueshme rutin, ideale do ishte ta bënin gjithë, pra në fas popullate, gjithkusht. Në botën reale që ne jetojmë, çdo gjë shoqërohet me një kosto, e cila është një kosto shpeshherë ekonomike, por jo vetëm, të dëburime njerëzore. Si rjedhoi këto teste në të gjithë rajonin, po ta vini re, pra nuk është vetëm Shqipëria, bëhen në studim, në vazhdimësi të investigimit epidemiologjik. Pra, në qoftë se ka një risk të mjaftueshëm, një justifikim të mjaftueshëm, atëherë bëhet testi. Dhe po të shihni shifrat, personat pozitiv versus testeve të bëra, rreth 9% e tyre janë dalin pozitiv. Pra, tregon që aftësia epidemiologjike është goxha e madhe për ta ngushtuar rrethin drejt personave që mund të jenë realisht infektuar. Pra, kur mjekët kanë një dyshim për ju, ju lutem, mos e neglizhoni këtë gjë. Ky risk ekziston, ndërkohë që në një popullat, risku për të pas COVID-in, realisht në shifra shqiptare, është vetëm 5 për 100.000 banor, kjo është shifra zyrtare, 5.8 pak për 100.000 banor, në qoftë se ju kërkohet nga personelit për të bërë testin, mundësia juaj që dilni pozitiv është 9 ndër 100. Pra, rritet shumë, rritet me 1000 herë. Ndërkohë, a mund të kemi komplikacione tek moshat e reja, doktor? Këto të dhëna ne mund t'i marrim më sakt nga shtetet fqinje, që kanë pasur raste më shumë. Teknikisht është gjithmonë e mundur, por këto raste janë vënë re që janë shumë pak. Pra, problematika kryesore shfaqet në moshën 60 vjeç e sipër. Nuk mund themi dot që kjo smut ndodhi dot në rastet të reja, janë raportuar pak numër shumë i vogël vdekje në Itali në moshën 20 deri 40 vjeç, shumë i vogël. Për fat mirë, asnjë vdekje tek fëmijët e vegjël, pra nuk është një patologji që shqetëson fëmijët e vegjël në smundje direkte, por kujdes, këta mund ta transmetojnë tek personat me faktor risku më të lartë si mosha dhe smundjet e tjera. Kjo gjithmonë në referuar projeksioneve të vendeve të tjera, të prekura, Kina dhe Italia. Jo, projeksione, kanë të dhënat. Pra të dhënat, ka kanë ndodhur në shtetet e tjera. Tashmë kemi rreth 200.000 të smurë në nivel global dhe kjo e dhënë është e qartë. Ka pasur vdekshmëri tek të rinjt? Shifra minimale fare dhe do ju kërkojmë mirë kuptim këtë drejtim, ne nuk e dim saktësisht këta të rinjt historinë e tyre. Pra, duke qenë se këto janë gjëra që kanë ndodhur në spitale, në Kinë, vetë jugut, dhe në Itali, ne duhet shkojmë, duhet të shihni kartelat e tyre, pra edhe në rastet tona, ne kemi dy teke në Shqipëri që duhet të theksoj, janë me virusin e COVID-19, jo detyrimisht janë vdekje nga virusi, pra janë persona që kishin smundje shumë të rënda që bë përpara, ne nuk e kemi qartë edhe këta të rinjë, këta shumë pak të rinjë që kanë vdekur globalisht, a kanë pasur probleme të më pashme, për shumë malformacione kardiake, probleme tjera respiratore. Ndërko, a ka patur problematik edhe tek fëmijët? Tek fëmijët problematika është me të vërtet shumë e urët, fatmirësisht, në shkallë globale kemi 0 pothuajse vdekshmërinë tek fëmijët deri 10 vjeç.
Po pra, tek, fëmijët deri 10 vjeç janë partës, potencialisht partës, por nuk vuajnë forma të rënda dhe nuk vuajnë tekshmërinë nga ky virus. Cilat janë format, le të themi, më të rënda që mund të vuajnë fëmijët, sepse kemi dëgjuar që shumë fëmijë mund ta kalojnë me diarre apo me të vjella apo pa simptoma fare. Kjo nuk është një patologji e cila shoqërohet me të vjella dhe me diarre. Ekziston një mundësi risku transmetimi orofekal, por jo diarre. Pra nuk duhet të ngatrohemi me disa viroza tjera të cilat kaluan rreth 2 muaj përpara në Shqipëri që patën këto simptomatika. Fëmijët nga ky virus nuk smuan rënd. Doktor, cila është mosha më e re që është prekur në vendin tonë? Në mos u gaboj, mosha më e re është 24 vjeç, i cili ishte edhe pacienti i cili rezultoi negativ para 2 ditësh. Pra, u rikthye në një serologji normale. Dhe simptomatologjia e tij ishte shumë e thjeshtë, shumë normale, ai u mbajt në karantinë pranë spitalit infektiv për arsye të qarta epidemiologjike, pra për të mos dhënë mundësinë për të infektuar të tjerë, por pritej që ky person do të kishte një ecuri shumë të mirë, fal moshës dhe fal inekzistencës sëmundjeve të tjera. I rikthehemi edhe një herë testimeve. OBSH bën thirrje testime, testime, testime. Pse nuk po bëhen kaq shumë testime në vendin ton? Apo do të vinë në një moment të dytë? Mund të shtohen në të ardhmen? Atëherë, kjo në fakt është pyetje më e saktë për të bërë pranë burimeve zyrtare, pranë Ministrisë Shëndetësisë, e cila mund të ketë informacion për këtë. Nga ana epidemiologjike mund t'ju them që në epidemi, nëse duhet i veçojmë, ka dy faza. Një fazë fillestare ku funksionon identifikimi, izolimi i rasteve dhe bërja e testeve vetëm në këto raste, dhe një fazë eksponenciale, pra ku shumit epidemia tashmë është përhapur, është në popullat, dhe atëherë testet duhet bërë sa më shumë vetë. Kuptohet që të dyja rastet kanë plus minuset e veta, ti bëjmë testet të gjithë popullatës ka një kosto ekonomike shumë të lartë, një vend me të ardhurat mesme si Shqipëria ndoshta ka të papërballueshme, dhe ju kujtoj një diçka. Në qoftë se testi ju del negativ sot, pra e zëm ke lagja ku unë jetoj, bëjmë testin gjithë dhe dalim gjithë negativ, nuk do të thot asgjë që pas një jave disa prej tyre nuk mund të smuen. Nuk rezultojnë pozitiv. Pra, test nuk ten po bëhet vetëm një herë, pra duhet bërë në mënyrë të vazhdueshme, në fazat e ndryshme të kryerjes, pra nuk është një vaksin, nuk është një moment vetëm, është një ndjekje në vazhdimësi. Kur një nuk person... është Shqipëria e ky moment. Shqipëria është në momentin e izolimit, identifikimit, karantinimit dhe distancimit social. Pra ne kemi, ju e shihni vetë shifrat, 59, nuk kemi tek shifrat që duhet fillojmë këtë testim masiv. E qartë. Kur një por pacient nuk... është... Po, doktor, nëse kishit diçka për shtuar? Jo, e kisha fjalën që nuk është të thonë që ky moment mund mos vi. Pra ky moment dhe mund të vi, por në shëndet publik masa e duhur bëhet në momentin e duhur. Ky këtu nuk është momenti i duhur për Shqipërinë fal masave të marra për të bërë testime në masë kaq të madhe njerëzish. Pra ju mendoni që këto masa janë është mirë pra që janë marrë këto masa, ndërkohë që edhe ditën e sotme janë shtuar akoma më shumë këto masa. Edhe për këmësorët, kjo do të thotë që karantinimi jon do të jetë në një periudhë, le të themi, më të shkurtër se në vendet e tjera. Ju lutem ta konsideroni diskutimin dhe vlerësimin tim masa vetëm nga pikpamja shëndetësore. Pra, nga ana shëndetësore është e qartë që këto masa mbrojnë ndaj problemeve infektive. Për sa i përket pastaj sferës ekonomike dhe sociale, më pas janë ekspertë tjerë të cilët duhet të pronocohen, nuk mund të pronocohen për këtë. Ju pyetja juaj ishte nëse karantina do të shkurtohet fal këtyre masave. Në çdo model ka publikime shumë të mira nga studime amerikane. Në çdo model që ne shohim, është e rëndësishme masa e karantinës për zhdukjen e rasteve brenda Shqipërisë. Por nuk është e mjaftueshme kjo në qoftë se neve një ditë do e heqim këtë karantinë, nuk mund të jetoj gjithmonë këne. Mund të vinë raste të reja. Shqipëria është një vend i hapur, Shqipëria është një vend me kontakte. Raste, ne kemi kontakt partner kryesor ekonomik italian, shumë vajtje ardhje, atëherë neve do mund të kemi rihyrje
të virusit në Shqipëri. E vetë një zgjidhje përfundimtare, si që përmendëm më parë, është krijimi i imunitetit të tufës. Pra, një numër mjaft i lartë personash, ta krijojnë imunitetin ndaj saj, pikrisht me rrugë natyrore, apo me rrugë të fituar pra përmes vaksinës, që nuk e dim kur do jetë disponibël. Mirë, ndërkohë, doktore, sa i përket të prekurve, të cilët pacienti i cili pasi testohet rezulton pozitiv ndaj COVID-19 dhe sa tampone të tjerë duhet i bëhen pacientit dhe kur ai deklarohet dhe themin thonjza i shëruar. Kjo varet tani nga rasti në rast, kjo nuk mund diskutohet dot në mesatare. Marrim rastin e pacientit që njohim më mirë, pra pacientit i cili doli dhe negativ, në momentin që ai por nuk ka asnjë lloj shenje. Ai mjafton vetë karantinimi, izolimi, bllokimi i rastit, bllokimi kontakteve me të tjerët. Normalisht ky pacient do ketë COVID pozitiv për të paktën 2 apo 3 javë. Pra, testi i cili siguron që ky pacient nuk është më dhe në Shqipëri 14 ditë në fakt e kemi karantinim, nuk është më infektus, është pikrisht negativizimi i këtij testi. Pra, testi, gjetja e negativizimit të tij tregon që pacienti nuk mund të infektojë më të tjerë. Por nuk është se bëhet ky test çdo 2 ditë. E qartë, e qartë. Mirë, doktor, unë ju falenderoj. Ju falenderoj për këtë bashkë bisedim që patëm bashkë dhe të uroj punë të mbarë. Ju falenderit juve dhe të gjithë bashkë.